Më lërë të flasë, Donald Veshaj dhe Romeo, Luizi i ka bërë Bllok Maestros. E papritur zbulohet se Maestro është zënë përfundimisht me Luizi, limadje ky fundit i pas ka bërë Bllok në profilin e tij zyrtar në Instagram. Ndërkondër të tjera mund të themi gjithashtu se jo vetëm kaq, por të gjitha ata që dëshirojnë të ndjekim puntatën e radhës në emisionin Më lërë të flasë, sigurisht do të ketë surpriza të këndshme. Por ajo që vjet re është fakti vetëm se të gjithë duan të shohim më shumë rreth Romeos Donaldit në emisionin e tyre përsa i përket banorëve më hijin të showbizit shqiptar.